Të verbrit në qytetin e Shkodrës paralajmërojnë protesta, deri në grevurie nëse qeveria nuk ndryshon vendimin për pagesën e verbërisë. Kjo kategori, në metropolin verior dhe jo vetëm, nuk ka marrë pagën shtesë nga periulla 2005-2010, e cila ju takon me ligjë, shtesë kjo, e cila konsiston në pagesat e kujdestarve të tyre. Presidenti kësaj shoqate në Shkodër ndoc Bjeshka, teksa i bën thirrje institucioneve të marrin masa, ndër të tjera denoncon se të gjitha fondet që vinë nga Bashkimi Evropian për këtë kategori nuk dihet se ku shkojnë. Si është në 2005-ën e këtej bashkia nuk ne ka paguë shtesat të cilën janë shtue gjithë institucioneve tjera. Ne na kanë nal pjesë rishë që atëherë dhe rëmësët të cilën ne nuk i marrë. Se pëtë ishin shtue, do më hanë nga 2005-a, dhejtën 2010-a, ato pare të rëmësët marrë dhe rëmësët në shtesat të tyre të më nëshë vazhdushme. Dhe kështu që atëherë na dikush i ka marrë, dikush si ka marrë, kjo nuk është drejt, nuk ka barazi. Gjitha fondet që vinë, nga projektet e ndryshme që vinë nga Bashkimi Evropian, domethënë i marrin një pjesë e vogël, të cilën shoqata e verbëve nuk përfshihet, të cilën e ka me ligj. Protesta deri në grevurie janë hapa që do të ndërmerren, nëse të verbrit nuk kanë një përgjigje institucionale. Po, ka të gjitha mundësitë së shpejti do të marrin vendime të domethënë prej në bazë, domethënë për me kaluar drejt në qendër, me marr vendime të tilla, të cilën ne kemi bërë disa herë, edhe protesta domethënë në Tiranë me ka 3-400 vet, kena rrit edhe deri në 2000 vet, deri në 3000 vet kena rrit, domethënë të cilët ju i keni në kamera, kena bën protesta, do të bëjmë protesta prapë, do bllokojmë rrugët dhe do bëjmë ndoshta edhe të gjitha ato si lejon shteti shqiptar. Në rregulla, ndoshta edhe te grevoris në qoftë se ne nuk mundet me na të sut rregullat tona, të cilët ne i kërkojmë drejtësisht. Janë rreth 1000 antar të kësaj shoqate në të gjithë qarkun e Shkodrës që nuk po tërheqin pagat shtesë si pasojë problemeve financiare të njësive vendore. Ata ndihen të lënë më njan, pasi qeveria nuk ka planifikuar asnjë çindark për strehimin e tyre, si dhe ka ignoruar çdo kërkesë të tyre për punësim.